Për shëndetje të ndëruar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 11 në RTK. Shefi i grupit parlamentar i AK-s Besnik Tahiri ka ngritur shqetësimet për tri çështje që ende nuk janë jetësuar nga qeveria Kurti, ndonse tha se ato janë premtuar se do të kryen në muajin mars, siç është ligji i pagave dhe paga minimale dhe mundësia që qytetarët të tërheqin një pjesë nga trusti. Në një konferencë për medie, Tahiri ka thënë se ky ligj ka qenë pjesë e agendës legislative të vitit 2021. Ky ligj ka qenë pjesë e agendës legislative të vitit 2021, ndërsa është po ashtu pjesë e agendës legislative të qeverisë për këtë vit, dhe mbi të gjitha, e dini se ka pas një zotim të qeverisë, të ministrit të punëve të brendshme, që në fund të marsit, pra në mars, ky ligj të kalon qeveri. Pyetja ime e parë është, ku është ligji i pagave? Po është e pafalshme për një qeveri që ka 50% se cili i dyti shqiptari këti veni e ka votu lëvizjen vetë vendosje me x atë mund shef. Nuk e di a janë të vetëdijshëm qeveria. Të kuptojnë se fjallët e tyre të bukura se u rritë ekonomia për 10%, nuk po kanë asë të ndikim të populli. Njëkosisht për trustin, e kemë thonë, vazhdojmë të thonë, ne e mbështesim iniciativen e deputetit Haxhiu, që sa ma shpejt tërheqja e trustit të ndodhë. Pozita është kundër tërheqjes së 30% të mjeteve nga fondi kursimeve pensionale, duke thënë se kjo nuk bën të krijohet si shprehi. Përderisa Partia Demokratike e Kosovës insiston në këtë për shkak se qytetarët ka nevojë për shkak të ngritjes së çmimeve. Nga LDK-ja kanë kërkuar sqarime që nëse ndodh tërheqja, cila do të jetë pasoja. Ndryshe bëhet e ditur se fondi kursimeve pensionale të Kosovës, Trusti, ka arritur të rikuperoj një pjesë të investimeve që pësuan humbje në muajin shkurt për shkak të krizës në tregjet financiare globale si pasoj e pushtimit ushtarak rus të Ukrainës. Fondi i kursimeve pensionale të Kosovës, Trusti, ka arritur të rikuperoj një pjesë të investimeve që pësuan humbje në muajin shkurt, për shkak të krizës në tregjet financiare globale si pasoj e pushtimit ushtarak rus të Ukrainës. Në dhe në bilet ku po flasmi nga dita raportimin për e sot, nëse 25 mars ishme minus 2.4%, sot jemi minus 2.1%. Kryetari i bordit të Trustit, Rushdi Morina, tha se si institucion janë të gatshëm të realizojnë vendimet që vijnë nga kuvendi, por shtoj se duhet të shqyrtohen mekanizmat të tjerë për të ndihmuar qytetarët në kohë krize. Jemi gatshëm të përmbushin çdo vendim që sjell kuvendi, por ne duhet ta themi se para se të trajtohet temat e tila, është mirë që shfrytëzohen gjithë mekanizmat që i ka shteti në dispozicion për të dalë ndihmë qytetarëve. Armand Muja ka kundërshtuar kërkesën e PDK-s për tërheqjen e 30% të fondeve nga fondi pensional. Ndërkohë kur është tërheqë 10%, ke pas një kurje ekonomike prej 4% ose 5%. Nuk është situata e një sot, që kiti një rritje rrallë e një 10%. Ndërsa deputeti Abdulla Hoti ka kërkuar përgjigje nga drejtues të Trustit për pasojat afatgjate që mund të rrjedhin me tërheqjen e kursimeve nga Trusti. Cila do ishte pasoja afatgjate në veçanti nga ky ndryshim? Dhe sa do të ishte nëse mund na jepni një vlerësim të përafërt? Sa do të ishte përqindja që ju mendoni mund të tërhiqet pa shkaktuar probleme me planet e juaja investuese? Ne jemi aty që për cilë gjendjen për paga, për vepru, konform zhvillimeve të cilat ndodhen e pasere. Realisht do tjetë një vit teje sfidus për ne që të parashohen, veçanërisht sepse parashikimi është tepër i vështirë, kur flasme veçanërisht ndikimet që po ka aspekti geopolitik në tregje financiare. Raportimi i drejtuesve të Bankës Qendrore në Komision rreth stabilitetit financiar në vend nuk ndodhi sot, për shkak të mungesës së guvernatorit të BÇK-s, Fehmi Mehmeti, që ishte për arsye shëndetësore. Në bursë dje nuk ka pasur ngritje të çmimit të derivateve, megjithatë naftëtarët kosovarë ngritën çmimet deri në 1 euro e 69 cent për litër.
Zyrtarët e shoqatës së naftëtarëve thonë se stoqet e derivateve ishin nga çmimet e larta, por Ministria e Industrisë dyshon se pati një orkestrim të naftëtarëve për ngritje të çmimit të derivateve. Për këtë ngritje të çmimit të naftës kanë reaguar edhe përfaqësuesit e shoqatës të së transportuesve. Ata thonë se nafta me 1.69 euro e dërgon transportin rrugor në falimentim. Kosova së shpejti do të bëhet me projektin e parë me energji diellore që ka për qëllim diversifikimin e prodhimit të energjisë elektrike te Keku. Ministri i Mjedisit Libor Naliu në emisionin aktual në RTK ka deklaruar se ky është projekt i parë diellor në shkallë të gjerë në sektorin publik të Kosovës. Qeveria e Kosovës në bashkëpunim me organizatën KfW, organizatën gjermane, dhe qeverinë gjermane përgjithsisht, pra me bashkëfinancim së pari nga KfW-ja si grant, pastaj edhe me kredite të butë dhe me bashkëfinancim edhe një pjesë nga Termokosi, bëhet fjalë për një projekt që është rreth 60 milionë euro, i cili projekt është vazhdimësi e kogjenerimit, projektet e kogjenerimit që ka qenë në të shkuarën prapë nga organizata KfW, pra cila sot t'ja ka siguru ngrohjen e qytetit përmes energjisë që vijen nga termocentralet në komunën e Kastriotit. Tash, kjo është vazhdimësi e këtij projekti, do të lidhet i njëjti në sistemin e njëjtë të kogjenerimit, në gjypat e njëjtë, por do të përfshi edhe projekte që lidhen së kyçës, po edhe projekte të kombinimit të energjisë solare me ngrohjen që vijen nga kogjenerimi nga termocentralet. Pra, lokacioni në fjalë, për cili është në Shkabaj, është siguru me bashkëpunim të drejtë për drejtë me komunën e Obiliqit, pra është një projekt i cili e ndihmon komunën e Prishtinës, por realizohet edhe në komunën e Obiliqit, e me këtë rast është një varg marveshës që kemi realizu edhe me kryetarën e komunës së Obiliqit edhe për projektet e tjera, cilat të vazhdojnë në komunën e Obiliqit, të tjenë për të mirën e komunës së Obiliqit, që të tjetë për projektet e gjelbrimit, pastaj të rehabilitimit të tokave atje dhe të azëm dekomisionimit të azotikut, që është një zonë njërë zakonisht e helmume atje. Në dhomat e specializuara në Hagë po vazhdon procesi gjyqësor ndaj ish pjestari të UÇK-s Sali Mustafa. Edhe sot do të dëgjohet dëshmitari 4 i mbrojtjes Hazir Borovci, i cili është dëshmitari 4 i mbrojtjes së Mustafës. A i ka thënë para trupi gjykues në Hagë se Mustafa i ka këshiluar të mos i braktisin civilet shqiptar dhe se këtyre të fundit u ka dhënë mbështetje morale. Gjatë dëshmisë së tij ndër të tjera, Borovci ka thënë se në UÇK nuk kanë ndikuar dallimet politike apo fetare. Ministri i Drejtësisë Albulena Haxhiu sot nisë ditën e dytë të takimeve në Hagë me ish krerët e ushtrisë qirimtare të Kosovës, të cilët po mbahen në qendrën e paraburgimit të dhomave të specializuara. Haxhiu sot do të zhvilloj dy takime, fillimisht do të takohet me ish zëdhënsin e UÇK-s Jakub Krasniqi dhe më pas me ish në kryetarin e organizatës së veteranëve të luftës së UÇK-s Nasim Aradinaj. Dje ministri Haxhiu ka takuar ish komandantin e UÇK-s Recep Selimi, ish kryetarin e OVL-s së UÇK-s Hysni Gucati dhe ish e prorin e UÇK-s Pjetër Shala. Kujtojmë se për takim ministrën Haxhiu e refuzoi ish presidenti vendit Hashim Thaçi dhe ish kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës Kadri Veseli. Deputeti i Partisë Demokratike të Kosovës Mërgim Lushtaku e ka komentuar vizitën e zyrtarëve të Ministrisë së Drejtësisë në Hagë. Ai ka thënë se partia në pushtet është duke i përmendur krerët e UÇK-s, të cilët po gjykohen nën pretendimet për krime lufte vetëm për poen politike. Spori duhet të kërkoj falje zonja Haxhiu dhe gjithë vendendosi për ato çfarë kanë qëndruar për zotin Thaçi dhe Veseli. Ata ma nuk i prezentojnë në Partinë Demokratikë të Kosovës, sepse ata janë krerët e ushtrisë qirimtare të Kosovës, dhe në këtë aspekt ata mbrohen, duhet të mbrohen si të tillë. Mos të harrojmë se Albin Kurti ma herët të thoshte Hashim shkon Hagë, e tash po bën gjëja që po do mi mbrojt për të paraqitur para opinionit publik që është në mbrojtje të vlerat e luftës.
Kryeministri i Kosovës Albin Kurti në një intervist për prestigjozën franceze Le Monde ka folur për shqetësimin e Kosovës sa i përket lidhjeve të forta me Serbisë dhe Rusisë, sidomos pas agresionit që Vladimir Putin ka nisur në Ukrainë. Kurti ka thënë se Beogradi dhe Moska janë të lidhur shumë më fort nga se imagjinojnë njerëzit dhe se kjo lidhje tyre është në të gjitha fushat, duke përmendur Gazpromin, Sputnikun dhe lidhjet e inteligjencës ruso-serbe. Gazprom zotron 56% të industrisë naftës në Serbi dhe 51% të kapacitetit të depozitimit të gazit. Ekziston edhe kjo shifër marramendse. 151 deputet të kuvendit të Serbisë i përkasin grupit të miqësisë serboruse. Edhe në Kosovë kemi këto grupe të miqësisë parlamentare me vende të ndryshme, por asnjëherë nuk i kalon 12 persona, ka thënë Kurti për La Monde. Presidenti Ukrainas Volodymyr Zelensky ka thënë se forcat mbrojtëse po përgatiten për edhe një sulm rus, përderisa nga Mariupoli njoftohet për arritjen e marrëveshjes për hapjen e një korridori humanitar për largimin e civilëve. Prezidenti Ukrainës Volodymyr Zelensky ka thënë se vendi i tij nuk i beson deklaratave ruse për kufizimin operacioneve ushtarake dhe shtoi se forcat ukrainase janë duke u përgatitur për ofanzivë të re ruse, posaçërisht në lindjen e vendit, ku sipas inteligjencës perëndimore, Rusia mund të jetë duke u përgatitur për dërgimin e 10 grupeve të reja taktike për të përkrahur forcat separatiste dhe ato ruse që tani më gjenden në Donbas. Ndërkohë, nga qyteti rrethuar Mariupol, bëhet e ditur për arritjen e një marrëveshje për hapjen e një korridori humanitar, i cili do të lejon largimin e civilëve, si dhe armpushimin për të lejuar evakuimin. Besohet se në Mariupol tani gjenden mes 100 dhe 150.000 civil, të cilët me javë janë pa ushqim, ujë të pishëm apo energji. Dhe deri me tani të gjitha tentimet për krijimin e korridoreve për largimin e tyre kanë dështuar. Ende nuk është qartë se a do të funksionon korridori i ri apo jo. Gjithashtu është njoftuar se raundi i ardhshëm i negociatave me përfaqësuesve rusë dhe atyre Ukrainas do të fillon të premten, edhe pse as këtë herë nuk ka shpresa për arritjen e ndonjë marrëveshje të pranueshme për të dyja palët. Zyrtarët e inteligjencës perëndimore kanë thënë zyrtarët rus po e mbajnë të fshehtë të vërtetën rreth luftës në Ukrainë nga presidenti Putin. And that's not a small point. Agjencitë e inteligjencës nga Britania e Madhe, Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian kanë thënë se besojnë që presidenti rus Vladimir Putin është duke pranuar informata të gabuara për jetën e luftës në Ukrainë nga këshilltarët dhe bashkëpunëtorët e tij. Ato shtuan edhe se presidenti rus gjithashtu nuk ka fotografi të qartë rreth pasojave, të cilat sanksionet po i shkaktojnë ekonomisë ruse. Sipas raporteve, zyrtarët rus i kanë dërguar prezidencës raporte tepër optimiste për zhvillimet në Ukrainë dhe njëkohësisht nuk i kanë raportuar humbje të mëdha në njerëz dhe mjete luftarake. Sipas perëndimorëve, këto veprime kanë sjellë deri te tensionet e mëdha mes prezidencës dhe ministrisë së mbrojtjes ruse. Inteligjenca perëndimore tha edhe se ushtarët rus në Ukrainë vuajnë nga morali i ulët dhe se në shumë raste po refuzojnë të kryejnë urdhrat dhe të sabotojnë mjetet e tyre për të shmangur luftimet. Policia e Kosovës ka arrestuar edhe një person lidhur me organizimin e kazinove ilegale në fshatin Karaqev të Kamenicës. Pas intervistimit me vendim të prokurorit është dërguar në mbajtje. Përndryshe, më 15 dhjetor të vitit 2021, policia ka zhvilluar një operacion për bigjoz të paligjshëm, me qëras kishtë arrestuar 2 persona. Si vazhdimësi e operacionit ishin kontroluar shtëpit dhe objektet për cilëse, ku jetonin të dyshuarit, si dhe objektet tjera ku janë zhvilluar dhe primtarit e lojrave të fatit. Si pas vendimit të kryetarit të Prishtinës për Parim Rama, që nga 11 marsi qmimoria për autotaksit nga 1.50 euro është bërë në 2 euro, kurse pjesa tjetër mbetet e pandryshuar. Por disa qytetarë thonë se ky vendim po keq përdoret nga kompanitë, pasi po detyrohen të paguajnë edhe në kilometrat shtesë. Starti o 2 euro, pastaj bëhet deri 2.50 ose 3 minuta më vonë, varësisht ku jam të shkoj.
Barda Mazreku thot se brenda ditës ndodh që dy herë të udhtoj me taksi. Krahas shpenzimeve si studente, ajo thot se edhe ngritja çmimit të taksive ka bërë që të ketë edhe më shumë shpenzime. Do më thonë pak problem se na kena edhe shumë shpenzime tjera, do të me pagu edhe fakultetin se shumica jena edhe privat, pas taj vjen edhe buk që duhet me hangre, kritos gjanat e tjera edhe menoj që është pak e tepërt. Por disa qytetarë mendojnë ndryshe. Po, pa, ke kanë luë çmimin, po qa me bo. Nafti u hype dhe ata i dore e kanë. Nga shoqata e taksive, thonë se vendimi i komunes është duke u respektuar. S'është e vërtet në kilometrë që kanë marrë vendim, thjesht ne e kemi shtrajtu vetëm startin prej 1.5 në 2 euro. Kilometrat nuk i kemi prekë, operojmë ashtu siç është kanë rregulloria prej vitit 2013. Nga administrata tatimore e Kosovës thonë se një pjesë e konsiderueshme e kompanive janë të fiskalizuar, por që për atë kënë mbetet sfidë kompanit pa leje pune. Është një numër shumë i madh i taksistave sidomos në kryeqytet, të cilët punojnë ndoshta edhe pa lejen e punës nga komuna, që këtë rast do të thotë edhe komuna e ka vështirë të identifikojë sepse nuk kanë simbolet e taksive dhe kjo e vështirëson edhe nga ana operative identifikimin e tyre. Në këtë rast inspektori më i mirë kishme qenë do të thotë qytetari, ai i cili merr shërbim, ta raportoi rastin. Po ashtu, ATK është duke shikuar mundësit më të mira të shtriri se procesit e fiskalizimit në mënyrë që të zgjidhet kjo çështje. Vendimi për shtrejtimin e çmimit është marrë me 11 mars. Të ndërruar shikues, ishte kjo tëra për këtë edicion të lajmeve, bashkë me ekipin realizues ju falenderojmë për vëmendjen tuaj. Miru pafshim.